i thonë këtina? Allah besoj që dikush kishë me thonë ki imen, këtë kishë me thonë ki budal, ki hup, e muri fiqen, e la BMW X5, apo Mercedesin, apo Ferrari, apo Lamborghini, shka dush ato kjera. Skrasohen se thash, i bënkaj me gjozi, edhe njere potencoj, ka thonë vallahi, pasi që të ka qka që të bukra, gratë këse dënjoj, ka të heshme, janë kriju me pilotqit dënjoz. Thot, hirit e gjenetit, janë kriju me zaferonit gjenetit, sa të heshme mundën me thonë, e lusë Allah në zëvëgjel që mos në banë për atyre të cilët asaj. Pasaj, me një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Lo anna al-mar'ata min an-nisa'i ahli al-janna", sikur një gruaje prej xhenetit, do me thonë një hirije e xhenetit me zrip në tokë, veç me ftirën e asaj na ja shkon dillit. Çaq ndriçon dilli, thot veç ftira e asaj na ndriçon sa 10 dilla. E hub dillin kët. E hub kët dillin edhe kët. Pasaj thot: "Wa ma bayna wa la malat ma bainahuma ar-rih", thot edhe ftira asaj kish me mbulue, kish me mush me aromë, me misk, me parfum të mirë, aq sa prej lindjes deri në perëndim, ka thonë: "Wala nasifuha ala ra'siha khairu min ad-dunya wa ma fiha", perçën të cilën e mban hyria e xhenetit është më e mirë se dunjoja dhe çfarë ka në ta. Antaj e lusnë Allahun azza wa jall që të na bën për atyre të cilët i shijojnë këto kënaqësi të xhenetit. Sa i përket vllazën të dashur për bukurinë e syve të xhenetit, thot Allahu azza wa jall në Kur'an: "Wa zawwajnahum bi huril 'ain", e teka që ka thonë Mujahidi, thot hyria i ka 4 sifate. E bardha në ftir është e bardh. E bardha në ftir është e bardh. Edhe e zeza e syve të asaj është e zez. E zeza e syve të asaj është e zez. E bardha e syve cila është këto e ka shumë të bardh. Edhe thot siti ka pak ma të gjonë, ma të mëdhoj pak. Çka është hyria? Se vajzat vllazën të dashur, si ti ketë sin të mirë, është sinjal se edhe vajza është e bukur. Pim këtë dënjo, nëse vajza i ka sin të mirë, do me thonë është argument dhe fakt se e gjitha ajo është e mirë, do me thonë e ka pamjen të bukur. Gjithashtu, thot Allah azza wa jall në Kur'an: "Wa hurun 'aynun ka amthali lu'lu'il maknun", hyrit e xhenetit janë sikur margaritar, sikur rubin, sikur diamant, meknun. Çfarë është meknun, vllazën të dashur? Është si një diamant që se ka nxev dilli. S'ka dalë mushetit me as ndeti nuk ka shkue as kurkun, se ka nxev dilli, se ka kuq dilli që me pa njerëzit këtë dënjoje. As ka thonë se ka imprek dorë të njerëzve, se ka imprek ata heq kur kush, i pari që e pakovate na qetë ti je, kur kush para ti, as se ka këshir, as se ka pa, as se keni me i pa sifatet e tjera. Këto këtë vllazët e dashur janë sinjale, thash, këtë sifatet e hyrive janë sinjale dhe i japin letër vajzave besimtare muslimone që të morin shëmbëltir për këtive. Thashë mos me dalë na për dill, mi prek dilli ato. Zguzon me shku në deti vajza muslimone, se e ka haram me nxit dilli, po e ka halal nëse shkon dikun veçohet vetëm ajo edhe buri vet. Ama dikush tjetër me shku me pa gjitha dunjos, vallahi është harami më i madh. Edhe bilaj i cili e çon e lusën Allahun azza wa jall që të permision. Pastaj ka thonë, nuk e ka prek dora njerit. Gjithashtu thot është e bukur edhe e limusht. Diamanti vllazën është i limusht. Edhe gratë e xhenetit janë çashtu të limushta. Vllazën të dashur është një efer. Argumentet flasin për këtë se ditën e xhumon vllazën të dashur si ne që shkojnë në falë në xhami, apo vllazën të dashur. Edhe në xhenet ditën e xhumon kina me dalën. Mirë po, kina me shku me pa Allahun azza wa jall. Edhe s'ka, hyria vllazën në krahasim me lezetin, knatësin e shiqimit Allahut azza wa jall nuk krahasohet. Atë sa krahasohet hyria me gratë kësaj dënjoje, çaq krahasohet ajo me ata. Do me thonë, s'ki shansa me këtë. Masit vina prej Allahut azza wa jall, kur na pret hyria. Thot subhanallah, vin edhe të merr edhe të hunç në kofshën e saj. Në prenin e vet të hunç hyria. Edhe tjep me pi mjalt prej gote, prej argjenti. Edhe pin mjalt, të bon bust, nuk qosh, s'ki nevoj me shkue, aja vet t'i lëpin, t'i mshin me gojen e vet. Lazën këto s'janë fjallë t'mija, më stoni hoxha kish dal meq, shka s'fol kën gjamin. Këto janë fjallë për nga meri, sallallahu sallam. Këtë nga kanë kalzu sahabët për nga merë.
Në me thonë gratë, edhe i thot burit vend xhenet, thot vallahi kur kërkan nuk e du si du tina. Kërkan nuk e duhe si kur që du tije. Kërkan nuk e duhe si kur që du tije, edhe aja këtë thot vallahi asune nuk e du kërkan si kur që du tije. E lusë në Allah në të vëdel që të shirojmë këtë knatësi. Pastaj vllazën të dashur, me bo vaki me qitë thonin, s'po foli për dorën me qitë këtë hiria, vetëm thonin që e pret edhe e gjun, qatë me bo hiria me e gjujt në këtë dënjo, se në xhenet nuk ka thoj vllazni, s'kena me pas nevoj as me i prej as kur që ashtu Allah azza wa jall ka më kriju të prejme edhe kur nuk rripen. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Lo ana qal dhafratun bil janna", sikur që thot thoni me dal në xhenet. Thoni një grua e xhenetit me dal në këtë dënjo, e zbukuron, e ndriçon, e zbukuron këtë qiellin e xhenetit. Këtë qiellin e kësaj dënjoje, falni. E zbukuron krejt qiellin e kësaj dënjoje. Se lusna Allahun azza wa jall që të na ban për atyre të cilët e bajnë kësaj. Sa i përket ligave, shtimës hiris, çka është ajo? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Lo anna hurun bazaqat fi bahrin lujjin la'adaba", thot vallahi me bo vaki që ajo hiria me pështi në xhenet, falni, me bo hiria me pështi 7 dete. 7 dete i ban ma tamël se mjalta. Pështime, veç pak 7 dete i ban ma tamël se mjalta. Edhe dini që dete ashtë i kripta se i ban ma tamël. E kurse një puthje banorëve xhenetit tu 80.000 vjetë zgatë vllazni. Para meno sa kime morë për ligave të asajna. Një qame. Pasaj shkojmë e të poshtë. Të shku e të poshtë i bën Qayyim el-Jauzi ka thonë vllazën të dashur. Ka thonë subhanallahu, Allah azza wa jall e kam lidh këtë senet më të mira në trupin e hiris. Ka thonë faqet i ka të kuqe si trandafel. Ballin e ka si moll. A gjoksin e ka si shega i ka vllazni. Ma të poshtë s'pohin. Pastaj vllazën të dashur, sa i përket kofsha e hirijës. Sa i përket ma të poshtë vllazën të dashur, Allah azza wa jall ka thonë lem jet mithunna insun qablahu wala jan. I pari jeti. Edhe sa herë kime kon i pari. Sa herë kime na qet. Lem jet ata se ka prek as insani as gjint. Hiç kur kush ti i pari. Lem jet mithunna insun qablahu wala jan. As gjint, as e gjinat, as njerëzit se kanë prejt. I pari e na qetë. Edhe se her ashtë hazër e na qetë, dush me na qetë se her ti. Pastaj, thot, sa e përket për kofshën e sajna, thot, Ebi Hurajra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, njerëzit e parë që kanë me hinë xhenet, njerëzit e parë që kanë me hinë xhenet vllazën të dashur, kanë me qenë